نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، efalimrojmë Allahu subhanahu wa ta'ala, ndihmë dhe falje për i këti kërkojmë, salatet dhe selamet më të përzemër dhe i qojmë për Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam, krijesën më të dashur të Allahu që ka shkelë mbi këtë tokë, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik, dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Elusim Allahu subhanahu wa ta'ala të na bëjë prej robërve të tij falënderues. Elusim Allahun që ashtu siç na ka bashkuar në këtë vend të shejtë në shtëpinë e Allahut, ashtu edhe të na bashkon në xhennet e Firdausit A'la, në xhennetin Firdaus, xhennetin më i lartë tek Allahu. Xhamat e nderuar, më duhet kam zgjedhur sot një temë e cila titullohet kundër dëshmitarët e njeriu në botën tjetër. Kundër dëshmitarët e njeriu në botën tjetër. Allahu në Kur'an ka thonë: "O ma khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun." Nuk i kam krijuar gjinët e gjinët dhe njerëzit për të tjerë gjë, vetëm se të më adhurojnë mua. Allahu në Kur'an ka thonë: "E yahsabu al-insanu ay yutraka suda?" A mendon njeriu se do të lihet kështu, shkelë shko? Allahu në Kur'an ka thonë: "E hasibu an-nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun?" A mendon njerëzit, a kanë menduar se milion kështu ka thonë ne shkemi besuar edhe mos ne isprovojmë këtë dynjë? Wala qad fatana alladhina min qablihim, gjithsesi ne i kemi provuar ata që ishin para jush, po dhe juve. Allahu në Kur'an ka thonë: "Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala." Allahu është ai i cili ka krijuar vdekjen dhe jetën për çka? Që t'ju dalloj se cili prej juve jeni më veprimtar. Gjema të ndërmojnë, për e këtyre citatëve, kuptuam se Allahu në ka krijuar me një qëllim. Qëllimi vetëm është të adhurojmë atë, pra në ka obliguar me disa detyrime, me disa obligime. Gjithashtu, Allahu subhanahu wa ta'ala ka të reguar në Kur'an se këta njerës, së dhe ti ka krijuar, për ta ka dërgu të dërguar, ka dërgu kujdestar, ka dërgu dëshmitar, ka kriju dëshmitar, cilët do të dëshmojnë për këta njerëz sa kanë qenë dhe për mirë, apo nuk kanë qenë për dynja. Do të ta dëshmitar dhe tjenë në botën tjetër. Êshtë e ditur se, ku një njeriut i besohet një punë, i obligohet një vepër, një veprim. Êshtë e ditur se në qofë se i thua ti, ti do të logaritësh për këtë veprim, për këtë punë, që ka të ta bëjsh, do të logaritësh, do të japësh logaritë. Gjithashtu, kur i thuhet se ti ki përcjellës, ki kujdesar që të përcjellin gjatë kryjës vepres, sigurisht e kjo njëri dhe tjetë shumë i përbit. Apo? Shumë i përbit dhe tjetë, se sa me i thonën, kryje që është mojshë, të që është dhe në fundë, se s'ki me dhonë logari, kërkushit, kërkën se ki me vetë që me të përcjellë, nuk ka probleme. Kjo kishë me lëshu këtë punës, kishë me dyhet, kur që është, mirë po kur i thuhet, se ki me dhonë logari në fundë, edhe ki kujdes se ki përcjellës, përcjellën përcjellës, atëherë ky kishme qenë shumë njëre, kishme qenë shumë i përfekt. Kështu është shembulli Allahut. Allahu na ka krijuar me një qëllim, na ka obliguar me obligime, na ka tregu se për këto do të japi llogari, lije bluhekum, që të sprovoj e ju kum ahsen u amela, që na sprovoj se cili për njëre është më dhe për mirë. Allahu najtë të tjera, në qëtët e tjera, edhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam sa tregu se këta njerës do të kemë dëshmitarë në ditën e gjykimit, që do
do të shkojnë për neve, po do të shkojnë edhe kundër neve. Sigurisht se se të li për neve tash, po të shkojnë dhe i dikë, se fush, po të shkojnë ka për neve dhe dhe gjukimit. Se nuk qenë ka atë të shkojnë që po të shkojnë ka për neve ka të shkojnë, ose kundër neve. Dëshmitari i parë, vëllazë në dashëm, është vetë toka. Dine se që kjo tokë, në cërën njëve të jetë në bitot, dine se një ditë ka me dëshmue, ose për neve, ose këndër neve. Që ka me ndu t'jo, me jetë këtë tokë, me thith ajnë e Allahot, me shenju të matë mira të Allahot, edhe në fund kërë që kërëna, në fund palu kërësi, toka vetë, nga e cila vetë në imi të kriju, do të dëshmue për neve, ose do të dëshmue këndër neve. Sikush më në thonë që kërë hojtë toka, a ka mundësi toka me fojtë? Pse ka bëmë këtë kytje? Në frejka jemi. Në jemi pëj tokës. Ajë cilë nga ka kryu pëj tokës, edhe cilë nga ka mundësu me fojtë, ajë pëta mundësën, pëtja mundësën edhe tokës, dëshmën, para ne e vitër në gjukimi. Shumë e tjerë, shumë e tjerë. Për Allah është dëse mështë e letë. Allah më kërë në fëtë, i dhe zullë zile til ardu zile zeleha, kur toka do drithet me drithet të sajë. O afërraqet i lëndu e thkaleha e toka të din zirë ata njerës prej saj, o thkale le insanu me leha, njeri u të tëtë, qka jam të gjana? Jo me idhin, to është ajeti që në përë përë në mujtë njëra, jo me idhin të hadithu asbaraha, atë ditë toka ka me i të regula me të reta. Atë ditë toka ka me i të regula me të reta. Sahabët e thanë, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i sahabëve, a dini çka janë lajmet e tokës? Ata i thanë, Allahu e dërguari i tij në selire. Tha lajmet e tokës janë se toka do dëshmon për çdo njeri. Femën dhe mashkull për çdo njeri do dëshmon ditën e gjykimit në botën tjetër se çka ka bëu. Ka kemi hec, ka toka ajo do dëshmon për neve. O Allah, filan distekti ka hec, në rrugë drejt, të ka unë dëshmoj se ajo më të vërtetë ka shkelur, më të vërtetë ka rënë mbi mirë. Nëso është e kundëta, ka me dëshmuën për të kundëta. Pra ndaj që të tash, ta përgatisim vetëm, që toka tjetë dëshmitar për neve, e jo dëshmitar kundër neve. A thua ka dëshmitar tjetë? Dëshmitar i dy që të dëshmonë, në botën tjetër janë dy melaqët, cilat e për tjelin, një mirën, katë shkajtë. Ato melaqët e jënë, Allah ka thonën, la ja'sun Allah ma amarahun, melaqët të kërgujnë në gjëna, Allahot, o je faalune, ma ju marun, ato bojnë, dhe sen qka janë urdhruar, qka janë urdhruar prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu në Kur'an, wa gjaët kullu nëfsin, ma aha sajkun wa shahid. Gjdo njëri, gjdo shpirt, në ditën e gjykimit, do të vjen, ma aha sajkun wa shahid. Ka mi pas dy mërëti, dy melaqe mërëti. Një melaqe ka mi atë regu rrugën, ngrasi, o shahid edhe dëshmitari. Edhe një melaqët tjetër ka me qenën dëshmitari. Pra melaqët gjëman dhe rrugë. Gjdo sen që ka edhe pojtë këtë dynjo, melaqët ka me e regjistru. Ka me të reguën para Zotit se filan fisnik i ka bo kështu e kështu e kështu. Gjithashtu ato i registrojnë edhe në regjistra, edhe vjerë melaqët edhe thët, wa qale qarinu hadha ma ladai atid. Melaqët i thëtë, Allah, o Zot, kjo është qka këm shku për këtë filan. Për këtë person, kjo është çdo sen ka me pa njëri ju qënumë. Dërësa, që ditit njëri ju, thëtë, me hedhe në kitab, la ju gali u sahirëtën u e la kebirën, qka është kjo libër që pas ka shku, çdo sen, asë të vogër, asë të pas, asë e nuk pa shku, çdo sen, gjematën dhe rumë, ka mu shkruën, që ka bëtë këtë një, edhe ka mu të reguën në botën tjetë. A thu, a ka dëshmitar tjetë? Êshtë për të ka atë lojët njerëzve cilët nuk pranojnë dëshmin e kërkujt. Nuk pranojnë asë një dëshmin. Tiq, kërkon se pranojnë për dëshmitar. Pa marë parë shtu i saj dëshmitari është njëri drejt, njëri dëvatëshëm, nuk e pranojnë kërkon njështë për dëshmitar. A të një bëndë dobi kjo mës njoje e ti dëshmitarve në botë të tjetër, a se kur të këtë botë ka njështë që refuzojnë dëshmitar. Nuk kjo të dëshmitar edhe, i akuzojnë dëshmitar. Botën tjetër, që se dikush nuk i pranon dëshmitar, atë të i botë të bikja, asësi. Parë se një liru të kudet e zjarë, të përshëllim është me katarët e mëdaj, edhe pabesimtarë, parë se t'i fusë Allahu në zjarë, Allahu i drejtohet ati robin. I thëtë, elem po krimek, Allahu i thëtë robin, a nuk të këmë ndërru në dynja, a nuk të këmë martu në dynja,
A nuk t'i kumë thonë të ratë mirën dë një, a nuk t'i kumë thonë të e këto e këto, ja në mërën Allahot mirë atë robit e të. Qaj robit? Po, thëtë ja robit. Po, thëtë amen të pike, kam besu në ty, në librat e tua, në pejgambert e tu, jam falë, kam e gjeru, e kam thonë në mosh. Kështu thëtë? Me ndonë se pa e mashtërën Allahon. Allahu thëtë po, thëtë tash të të sjelin dë shqitarë. Tash do të zilën dëshmitarë, cilë do të dëshmojë sa e ke bo, këta e nuk ke bo. Allahu e dimë në mirë, mirë po vetëm sa e të bindët, se vetë për tjetë është gabimtarë. Për këtë cilë, atëherë, ajë njëri me ndonë se ashtu të qyshki ka vazhdu njerës në dynjo, në rishvet, e me të rëzëzat, është mundu me këtë ka veti, është mundu me i mbulu krimet e veta, e të këqia të veta, ashtu me ndonë se të da mashtërën edhe Allahu. Atëherë, pritë se kush do të jetë dëshmitarë e ti. Pri, nuk e dim kush ka me dëshmu, nuk e pranon kërkon për dëshmitar. Allahu subhanahu wa ta'ala thot, në ato momente, në pasi e shesa e besimtar, ai njeri, i mbyllët goja. Vendi gojës, i mbyllët i bëhet sikur se i ballit. Nuk mund me folë, Allahu ja pa mundëson të folërit, nuk flet. Kush flet tani? Flasin gjyrtyrët e ti. Sa që di? Flet vet njëri flet. Gjymtyrët e njëri kanë me folë për çdo sen që ka bua i njëri. Fillojnë me folë durët. O Allah, kë ka bua me durët, me këto durët ka bua kështu. Fillojnë me dëshmu kumë, ka kashu, ka ka hefë. Fillojnë me dëshmu syni, që ka këshyrën. Fillojnë me dëshmuën veshë që ka dëgjuën. Krejtë këto ka me dëshmuën ditën e gjykimit para Allah. Dhe njëri ju, a mund me më dhe nuk mund. Pasi të pyrit kë gjykim, Allahu ja këthen gojën me folën. Fjale e parë që të të thotë kë njeri është i drejtorë gjymtyrët veta. Lime shahidu më alejna, se të shmutë për nërmejë, një ishtë mija. Po këtu, një ju e dinë se ato nuk kanë qenë ti, ato kanë qenë Allahut. Allahut i ka thonë këto me shpërcu në rrugën e ti, e jo të hamë. Lime shahidu më alejna, se të shmutë për nërmejë. Që ka thonë gjymtyrët? Gjymtyrët thonë, Antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Gjithë thonë Allahu na boni me fol, ashtu siç e ka bën çdo sen Allahu me fol. Allahu është ai i cili ka bjaqur mucuat me fol. Dhe ka më shumë kundër tij. Dëshmitari i katërt dhe i fundit për këtë hyrje. A dini se kush është? Ai është Allahu. Dëshmitari më i madh. Gjikatësi suprem. Krijuesi, furnizuesi. Allahu është ai i cili do të dëshmon ditën e gjykimit për çdo njeri, për çdo person. O kefa billahi shahida, e ty të mjafton Allahu për dëshmitar. Prandaj vazhdon dashur dëshmitar. Mos mendoni se është ekziston vetëm ajo faqja e zezë e jetës. Ka përballë sa një faqja e bardhë. Cila është ajo faqja e bardhë? Gjithë dëshmitar, cilët i përmendëm. Gjithë dëshmitar ashtu si dëshmojnë kundër teje, ashtu do të dëshmojnë për ty. E kemi cekë më herët se agjerimi e Kurani e kanë me dëshmu për ty ditën e gjykimit. Agjerimi ka me thonë, ja Rab, o Allah, unë e këmë dalu ata, mos me hamurë, mos me ti. Andaj, putin gjenet nga se është nalë për ty. Gjithashtu dhe Kurani ka me thonë, ja Allah, o Allah, unë e kam dalu ato me flejt natën, ka falë në mas natës është qunë, ka falë në mas natës me Kurani në dorë, atër falë gjenet se nuk ka flejt në vetë për ty, do të dëshmojnë për ty. Këta dëshmitar që i përmendëm, ta kanë me dëshmuën për ty. Edhe këta nëse qka, nëse ti e ke bo që ta dëshmitar me dëshmuën për ty. Pra ndaj që nga kjo gjumo, se si ti prej neve, dhe të mundohet prej të ashtit, ti përgatit dëshmitar këtë ti, ditën e gjykimit që një tjenë pro ti, për të anë pyrën e tina, e mos tjenë këndër ti. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala, që gjitha dhe primet tona tjenë në përpull shmëri me ligjit Allah. Tjetë në razi, Allah tjetë i knasur me to. E nusë më Allah që në ditën e gjykimit, gjithë këtu që ka jemi, familje tona, fmi tona, modra tona, nona tona, tjetë faqe barë para Allah. E nusë më Allah që të nga falë gjitha me falët, dhe dalë para Allah faqe barë, o akum da wana, alhamdulillahi rabbil alamin, usur një hadha, o astaghfirullah e të vëllëkum, astaghfiruhu, innehu huë l-ghafuru rrahim.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يقول الله تعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.